Kryetari i Komunës së Preshevës Shqiprim Arifi ka takuar sot ambasadorin amerikan në Serbi Christopher Hill, me të cilin ka biseduar për çështjen e shqiptarëve në Luginë. Arifi përmes një postimi në Facebook ka thënë se sot pata nderin të kem takimin e radhës me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mikun tim Christopher Hill. Me ambasadorin Hill vazhduam përpilimin e agjendave që fuqizojnë e sigurojnë strategji për të gjitha sfidat deri në gjetjen e zgjidhjeve afatgjata për shqiptarët e Luginës së Preshevës. Për çdo zhvillim, koordinimi i ngushtë me alatët tanë është garanci për të ardhmen e sigurt, ka shkruar ai.